është e parë që do flas nga Bibla këtu përpara jush, prandaj keni frikë se ndoshta gaboj. Shikoni librin dhe siguroni që jam besnik ndaj fjalës. Jam shumë i gëzuar që mund të ndaj me ju atë që edhe kam mësuar në studimet e mia mbi Filipianët. Edhe kam privilegjin për të ndarë me ju një pasazh gjatë të gjatë, si mund të shikoni, është kapitulli 2, vargu 17 deri në vargu 30. Është një ndarje shik i çuditshëm sepse vargu 17 është në mes të një fjali të pambaruar të Palit, por ka gjë e bukur që është ndarë, mund të ndaj shumë kollaj në tre shembuj të tre njerëz që ne duhem t'i shikojmë, t'i mësojmë nga ta edhe që të ndjekim shembullin e tyre. Jemi të krishterë, të gjithë ne, jemi të shembujt e Jezu Krishti, duham të shërbejmë Zotin, duhet jemi të pëlqyeshëm, edhe me zi po presim kthimin e tij. Shpresoj që jam duke jehuar dëshirën e zemrës tuaj. Edhe një ditë do ta shikojmë, duam apo s'duam, do ta takojmë të gjithë, edhe do t'i japim atij lavdërim, por jo të gjithë do ta bëjnë me krenari. Disa do kenë turp, disa prej nesh do kenë turp, sepse nuk kemi jetuar për Krishtin ashtu siç kemi pohuar. Jezu Krishti na ka treguar se çfarë do thotë të jetosh për Zotin, për Jezu Krishtin. Ka treguar një shembull shumë të lartë ose shumë të ulët në kuptim që ai ishte shumë i përulur. Një person që ka shërbyer, ka sakrifikuar çdo gjë, ka larë këmbët e dishepujve, këmbët e të tjerë. Edhe sot do shikojmë tamam këtë shembull, por në disa njerëz të tjerë. Por them këtë sepse si ti krishterë ndonjëherë kam dëgjuar shumë qëndrime të ndryshme për sa i përket krishterimit. Është bërë si edhe ne ungjilltarë kemi krijuar një farë lloji fe, kemi krijuar një mendim ton se çfarë do thotë të jem dishepulli i Krishtit. Unë flas edhe për veten time. Kam menduar shpesh që të jesh i Krishtit, një bir i tij do thotë ndoshta thjesht të lexoj Biblën çdo ditë, të meditoj çdo mëngjes, të lutem për veten time, të shkoj patjetër në takime që janë të organizuar. Por është e mjaftueshëm atë marrëdhënie të ngushtë, madje shpesh e kam shuajtur vet atë kohë i lutjes vetjak si marrëdhënia ime me Zotin. Por Jezu Krishti thotë te Gjoni që në qoftë se ne nuk bëjmë atë që ai ka bërë, nuk jemi shok të tij. Jezus i cakton që marrëdhënia jonë me Jezu Krishtin ose me vetë atë është si pas bindjes tonë, si pas ndjekjes tonë në gjurmën që ai ka lënë pas. Kështu që është shumë erë më shumë se sa vetëm të lexojmë Biblën dhe të lutemi. Janë pa tjetër shumë të rëndësishëm. Një koncept i gabuar tjetër që ekziston midis besimtarët është që shërbesën është vetëm, shërbesën tamam, shërbesën dhe më thëmë që të lajmë këmbët është vetëm për ata që janë në rangjit të parë, që janë shërbetorë, ndoshta plejës të kishës, ose disa i quajnë edhe pastorë, ose njerëz misionarë, ose ata që kanë kohë të plotë për ta bërë këtë, sepse në fund të fund do një kohë të plotë. Por realiteti është nuk është që do një kohë të plotë, por do një përkushtim të plotë nga të gjithë. Ne mund të shërbejmë çdo njeri në çdo vend që jemi, sepse jemi në botë, jemi rrethuar nga njerëzit. Nuk janë peshë ata që përfaqësojnë kishën përpara Perëndis. Janë besimtarë që përfaqësojnë kishën lokale para Perëndis. Prandaj të gjithë jemi të thirrur të jetojmë si shërbëtorë të Jezu Krishtit. Një koncept tjetër i gabuar është që unë nuk mund ta bëj. Nuk arrit ta bëj. Është shtep i vështirë. Nuk kam aftësi, nuk kam vullneti. Më mirë të ri edhe të dëgjoj, të lutem. Jam i mirë, në fund e fund jam i krishterë, Zoti më ka shpëtuar, kam besuar të Jezu Krishti, nuk pohoj asgjë tjetër, nuk besoj të asë një gjë tjetër, asë një ikon, asë një gjë, por jam i shpëtuar. Edhe ndoshta thotë, unë jam i ri, duhet të rritëm, ose ndoshta e kundërta, jam tepër i vjetër i moshuar, edhe tani do presë që të tjetë më shërbenë. Ose ndoshta jam i kufizuar, kam shtrëngime në jetë, të shtërësi të ndryshme. Të gjithë këto hyrje është sepse do t'i takojmë të gjitha këto gjëra në këtë shembuj e këtë
tre njerëzve. Shembulli i parë është Pari, pastaj është Timoteu dhe pastaj Epafroditi. Le të lexojmë tekstin, edhe pastaj do t'i shqyrtojmë vargjet avash avash së bashku. Fillon kështu tek Filipianët kapitulli 2, vargu 17 thotë: Por edhe sikur unë të jem spërkatur për mbi flijimin dhe për mbi shërbesën e besimit tuaj, gëzohem dhe ngazëllohem bashkë me ju të gjithë. Po, ashtu edhe ju gëzoheni dhe ngazëlloheni bashkë me mua. Por shpresoj në Zotin Jezus t'ju dërgoj së shpejti Timoteo, që edhe unë duke njohur kushtet tuaja të inkurajohem. Sepse nuk kam asgjë në një mendje më mua që të kujdeset sinqerisht për gjërat tuaja. Sepse të gjithë kërkojnë interesin e vetë dhe jo atë të Jezu Krishtit. Por ju e njihni provën e ti se si i shërbeu bashkë me mua ungjillit, si një birë i shërben të atit. Shpresoj pra, që a dërgoj atë me njëherë, po sa të marrë vesh si do të vënë punët e mia. Dhe kam besim të Zoti që edhe vetë do të visë shpejti. Por mu duk të nevojshme të i dërgoj Epafroditin, llantim, bashkëmtorin dhe bashkë luftëtarin, që ma patë dërguar si shërbënjës në nevojët e mija, sepse kishte shumë malë për ju të gjithë, dhe i vinte kesh, sepse kishte dëgjuar se ishte i sëmuar, edhe vërtet që i sëmuar, gati për vdekje. Por Perëndia pati me shirë për të, dhe jo vetëm për të, por edhe për mua, që të mos kisha trishtim mbi trishtim. Për të arsye ju dërgova me shumë gut, që ju, kur ta shihni përsëri, të gëzojni dhe unë të kemë në pak këtë shtim. Priteni pra, në Zotin me gëzim të madhë dhe ndëroni të tilë njerës. Sepse për veprën e Krishti a i që e shumë ma vërdekjes, duke dhënë në rezik jetën e vetë për të përmbushur mangësi të shërbesës suaj, ndaj me. Një tre njerëz shumë shëmbullor, edhe unë nuk besoj që janë te për të vjetër për ne për t'indjekur, por janë shumë modernë. Kemi nevojë të kemi njerëz të tillë, kemi nevojë të ndihmojmë njerëz të tillë. Sot akoma më shumë sikur sepse mendoj që armiku ka gjetur një sun tjetër kundër emrit të Krishtit, është të përzier në mes besimtarit një mendim që jam në rregull, që shërbesën time është e mjaftueshme ashtu siç është. Besoj që të jemi të gjithë të ndryshuar me të patë nga dëshira për të shërbyrë Zotin edhe më shumë, edhe më seriozisht. Le të fillojmë me vargjet 17 dhe 18, vetë Pali, pohimin e Pali, që thotë: Por edhe sikur unë të jem derdhur si flijim dhe shërbesës të besimit tuaj, gëzohem dhe ngazëlloj me ju të gjithë, po ashtu edhe ju gëzoni dhe ngazëlloni me mua. Ku ishte Pali? Besoj që tashmë e dini sepse kemi studiuar Filipianët deri tani. Sot do mbarojmë dhe më ndorarim gjusmën e rrugës, kemi e koma dy kapytin pasaj. Por, Pali ishte në burg, shumë besojnë që ishte në burg, tashmë 3 vjetë, ndoshta edhe 5 vjetë, varet se si llogaritet, ishte në Rom, ishte me një ushtar të lidhur, 24 orë me të, shumë i sikletshëm, shumë i vështirë. Atëherë në Rom kishte nevojë për ndihmë financiare një të burgosur, sepse ai ishte përgjegjës për të kujdesur për veten e vet. Nuk mund të dilte, nuk mund të kishte liri si që kemi ne. Edhe ai ishte në një gjendje për të çpriste vendimin për veten e vet. Nuk dini nëse ai nuk dinte nëse ai do jetonte apo do vdiste së shpejti. Është një situatë shumë e vështirë për të qëndruar, nëse ju keni përjetuar, pa tjetër keni përjetuar, për shumë, po ju prisni, a do kem pun, apo s'do kem pun, a do më pranojnë, kam bërë kërkesën pune, a do më pranojnë, apo s'do më pranojnë. Eshte jetosh, a do 2-3 javë, duke pritur, se ku do shkoj rrugën time, majtës apo djathës, mund t'jetë stresues, mund t'jetë vështirë, të një imaginoni po t'jetë jetë juaj. Jam i bindur që Pali kishte vështirësi në luftë, duke pritur këtë përgjigje, sepse ose do të thoshte do të atkonte Jezu Krishti tek e tek, ose do të thoshte më shumë shërbes për Zotin e ti, Jezu Krishti, këtu në tokë. A i, quaj vetë shërbetori i ungjillit, ishte shërbetori i Jezu Krishti, shërbente atë, edhe prandaj ishte në burg.
Vetë në varë filon letra duke thënë shëbëtorë të Jezu Krishtit. A i konsideron të vetës një sklav, një person, jo i tamam i punësuar për Zotit, por i dedikuar si një sklav për të bërë çdo gjë që Perëndia donte të bënte. Prandaj, a i konsideron të vetë më pak vlerë, edhe sakrifikon të çdo gjë, edhe mirëqenjen e tij. Si mund të shikojmë, keni parë tashmë, që në Filipianët flitet shumë për gëzim, por ishte në burg, duke vajtur. Te vargu 12, kapitulli 1, vargu 12, lexojmë që thotë, vlezëri, gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë për parimin e ungjillit. Edhe kjo ishte një gëzim për ti, për të, sepse ungjilli po përparonte. Për këtë jetonte Paul. Sepse të shërbesh Krishtit është baras të punosh për përhapjen e ungjillit. Por në këto vargje shikojmë fjalën flijim. Pali i konsideron të vetës që ndoshta do kalon të edhe mundësi për të vdekur, të ishte një fliji për shërbesin e Zotit. Tu thot një flijim për mbi shërbesin e besimit tuaj. Një fliji nuk është një gjë e bukur në kuptimin që ka sakrifis, ka diçka që humbet, që ka diçka, ka një vuajtje. Pali nuk ka filluar të shërbente Jezu Krishtin sepse do t'ishte letë. Nuk e ka shërbyrë dhe i tani sepse ishte e thjeshtë, apo ishte më levertishëm për ato. A i shërbente Jezu Krishtin sepse shërbente Jezu Krishtin, ishte një shërbetor të Jezu Krishtit. Por kosto ishte shumë i lartë, ishte sakrificë. Dhe ky është tamam thirje për çdo besimtar. Ju e dini shumë mirë thirjen që Jezu Krishti thotë. Në që se do t'i eshtë i shepullin ti, merë, mohovet vetën dhe merë kryshin tënë. Kështu që jemi të thyrë të bëjmë të punë. Edhe Pali ishte, e kishte të qartë, për të ishte një jetë sakrificës. Shpesh, rëthanat e ti nuk shkoni si pas mendimit të ti, a i ka qenë në burg disa herë, ka qenë goditur shumë herë. A i kishte plan për të shkuar në Romë, por jam i bindur që nuk e kishte planifikuar të shkonte në këtë mënyrë, si i burgosur. Jam i bindur që a i kishte planet të tjera, ma dje fletë që a i kishte ndërmend të shkonte në Spanjë, si misionar, duke kaluar nga Roma, duke predikuar ungjilli edhe në Romë, edhe pa tjetër ndoshta duke themeluar një kish, apo ata besimtar që ishin atje, ndoshta për të vendosur pleqt, ku që ti. Por a ishte në burg, nuk mund të pakëzosh asë njërim nga burgu. Nuk mund të bësh një predikim në mes të kishës nga burgu. Nuk i kanë kërkuar që të friste ungjilli në mes të Koloseu me një predikim me mira njerëzi. Por ishte tjetër gjë. A i shërbente Jezu Krishtin, po duke vuajtë. Fatikisht është një gjë normale për ata që të ndjekin Zotin. Sepse Zoti vetë bëri të njëjtë i rrugë. Por ka një gjë, unë do thosha këtë që është e vështirë të shërbesh Zotin me sakrificë. E bëjmë atje me dëshirë, apo jo, sepse në fund e fund ai na ka dhënë jetën e tij, edhe ai është i dashur, nuk të ndash gënjej kur. Problemi është që Perëndia, Jezu Krishti vetë, tha që ne të sakrifikohemi për miqtë e tij, për njerëzit. Tani, atje bëhet më vështirë. Të jesh një sakrificë për njerëzit, bëhet e vështirë. Sepse njerëzit dështojnë, njerëzit na fyen, njerëzit thonë që na duan, por praktikisht tregojnë gjë tjetër. Edhe durimi bie shkurt për ne, për të dashur njerëz të tjerë. Kështu që e kemi të vështirë shumë. Ne jemi gati për të shërbyer Zotin me sakrificë. Por të shërbejmë të tjerë, si thotë Pali këtu, jemi një flim për mbi shërbesën e besimit i të tjerëve, është një pohim tjetër. Është një pohim më të vështirë, besoj. Edhe thotë këtu si shërbes. Ai, si që kemi lexuar një qikë më përpara nga vllai Beni, nga kapitulli 1, vargu 9-11, kjo ishte lutje i Palit për besimtarët, që ata të rriteshin në një urim e dashurisë,
edhe që të daloni çfarë ishte gjëja më e mirë. Sepse një besimtar natyralisht nuk e kupton çfarë është gjëja më e mirë. Është një diçka që duhet të rritemi, duhet të mësojmë. Edhe kështu që kushtimi i Palit për të treguar gjithë besimtarëve çfarë ishte gjëja më e mirë. Po, besimtari është i shpëtuar, beson dhe jeton jetën e tij shumë bukur, por ka akoma më mirë. Edhe kjo gjë më e mirë është tamam një proces ku ndalojmë të jetojmë për veten tonë edhe të sakrifikohemi për të tjerët. Sepse është baraz me të sakrifikuarit për Jezu Krishtin. Edhe në vargu tjetër thotë të shurtoni cilat janë gjërat më të mira. Është gati pa mundu për të na bindur, për t'ju bindur, që të sakrifikohesh për tjetrin. Është diçka e bukur. Është një çmenduri. Por këtu thotë do ta shqyrtoni, do ta shihuni vetë çfarë është më e mirë kur ta provoni. Kjo ishte lutja e Palit. Ai ishte sigurt që Perëndia do vazhdonte të punonte në zemrat e tyre që ata të kuptonin këtë. Por një besimtar mund të refuzojë këtë, apo mund të lëjë që Perëndia ta drejtojë dhe të ndryshojë jetën e tij. Tek kapitulli 1, prapë vargu 21, është vargu më i famshëm ndoshta prej nga dishepujt të Krishtit, nga ne besimtarë, që thotë, sepse për mua të jetuarit është Krishti dhe të vdekur i fitim. Lexoj këtë varg sepse është duke përcaktuar më shumë se çfarë do thotë të jem një flim për shërbim mbi shërbesën e besimit tuaj. Çfarë do thotë? Këtë edhe kemi lexuar tashmë. A i kishe dëshirë për të shkojtë e Jezu Krishti. Edhe unë kam dëgjuar shumë besimtarë që pëllëmojnë këta. Por zakonisht e pohojnë sepse jetën e tokë e shumë e vështirë. Edhe nuk presin dot këto vuajtje më. Edhe duan të presin Jezu Krishti. Kanë qef të takojnë atë sepse nuk jetohet më këtu. Kjo nuk është fare zemër e Palit. Edhe nuk është fare një zemër e shëndosh. Ma di është për të dënuar. Sepse jetën në tokë nuk është për ta shijuar. Jezu Krishti na ka treguar që nga fillimi që do të jetë i vështirë. Asnjëri na ka premtuar që po të besosh te Jezu Krishti, jeta do bëhet më e lehtë. E kundërta. Jeta do bëhet më e vështirë. Por Pali donte të shkonte të takonte Jezu Krishti sepse personalisht do të ishte gjë më e bukur që mund të bënte. Patjetër, kur ne duam një person, gjë e parë që duam është të jemi me të sa më shpejt. Por vargu 22 thotë: por në qësë se të jetuarit në mishë bën puna ime të sjo fryt, atëre nuk di që s'tje. E shikoni Pali, pavarësi që vuan të më shumë se po vuajmë ne, ose e lejmë baraz, po vuan si ne, është në burg, a i thotë, nuk e di qëfar të zjetë më shumë, të ri në burg, apo të shkojmë Jezu Krishti. Ishte 50-50%. Vërtet e kishtë të vështirë, ma di e përsërit këto. Thotë, sepse, vargu 23, unë jam i shtrënguar nga të dyja, përsëri, nuk di çfarë të zgjedh. Kam dëshirë të ndajem dhe të jam bashkë me Krishtin shumë herë më mirë. Por të qëndruarit në mish, është më nevojshëm për shkakun tuaj. Ja, ai ishte, kishte dedikuar jetën e tij për të qenë një sakrificë për të tjerët. Për të tjerët, jo për veten e vet. Ai nuk kalonte kohë në burg duke medituar dhe duke u lutur, si po të ishte e gjitha. A i shërbente në çdo mënyrë e mundshme. Shpresa e tij ishte për t'u liruar, madje ai vazhdon atje duke treguar atyre jam mjaft i bindur që do lirohem, sepse ju po luteni. Por sepse unë e di, thoshte që ju keni nevojë për këtë. Madje vargu 25. Dhe në këtë siguri e di që do të rri dhe do të qëndroj me ju të gjithë për përparimin tuaj dhe përgëzimin e besimit tuaj. Ishte i qartë për të vetëm nga matematika. Njerëzit kishin akoma nevojë për Palin. Prandaj ishte mjaft i bindur që Perëndia nuk do ta hiqte nga tokë. Edhe thot, te vargu 17, kthehemi te kapitulli 2, vargu 18, jo, 17 fundi kur thot, gëzohem dhe gazelohem bashkë me ju të gjithë. Pastaj thot, po ashtu edhe ju gëzoni dhe gazelloheni bashkë me mua. Këtë fjalë gazelim, gëzim, është i përdorur shumë në këtë letër. Është si unë nuk jam një grua, por ne dimë që një grua që jep lindje, një fëmi, ka vuajtje, por pastaj ka gëzim shumë të madhë, ma dje sa që shumë, jo të gjithë, po harrojnë dhimbje që kam bajtur në përpara. Është një gjë e ngjashme, mendoj që Pali po shpjegon. Flasim për burrat.
Edhe ne që ndoshta kemi qef për sportin, dim që i vetmi mënyrë për të patur sukses, por jo vetëm në sport, kjo është e vërtet edhe në punë ose në çdo gjë, të shumë punë, shumë disiplinë, shumë sakrificë ndonjëherë. Unë kur kam qenë në universitet, kam paguar universitetin tim, unë kujtoj akoma ato vite që haja vetëm në Amerikë quhen top ramen. Ditë për ditë janë sa ashtu makarona si një supë që kushtonin 100 darkë, domethënë, kushtonin shumë pak sepse nuk mund të bli asgjë tjetër. Po është një sakrificë që bëhet sepse jam në shkollë, nuk kam një punë në kohë të plotë, edhe nuk kam të ardhurat, edhe kështu që bëhet për një qëllim më të madh. Kështu që ne mund të kuptojmë shumë mirë nga zëllimi që pari kishte, nga ana frymërore ai ishte duke investuar, por imagjinoni ai ishte duke investuar për diçka të përjetshme. Diçka jo që do vdiste me veten e vet, por do vazhdonte në përjetësi. Ai do takonte frytet e tyre, frytet e tij kur do shkonte në qiell. Edhe për këtë ai patjetër kishte një gëzim të madh. Ne kur punojmë për Jezu Krishti, kur ne sakrifikohemi, nuk do të jetë kur bosh. Do të jetë gjithmonë në vlerë, sepse ne i bëjmë të në Krishtin, edhe është Krishti, është puna e ti, ne po bëjmë punën e ti, nuk po përpiqemi të arrijmë ambicet tona personale, por jemi duke arritur ambicet e ti. Prandaj do të ketë sukses. Unë njoh besimtar të krishterë, që kishin shumë lehtë, që kanë investuar në botë, edhe nuk është skapim, por kanë humbur çdo gjë, edhe gëzimi ka ikur. Ndoshta nuk dini që Bibla thotë që pasuritë që ne kemi, Zoti na jep që ti përdorim për të arritur njerëzin ndaj Ungjillit. Kjo është një temë tjetër. Po ta dini do të ishte ndryshe kur do humbin lekët, sepse do të ishte gëzim. Por këtë gjë mund të përjetohet vetëm me përvojë. Ne të gjithë jemi shpëtuar, ne të gjithë kemi shjuar të gëzim. E di, çdo herë që unë dëgjoj dëshminë e dikujt se si ka besuar në Jezu Krishtin, flet gjithmonë për atë gëzim, atë paqe që kishte. Shpesh besimtar nuk e kanë më këtë mbas një farë kohë. Ndoshta sepse harrojnë çfarë ishin hapat që kanë çuar tek atë gëzim. Por atë gëzim mund të kthehet përsëri kur ne fillojmë të jetojmë përsëri siç jetonte Jezu Krishti. Edhe në këtë rast si jetonte Pali. Tani, besimin tonë mund të kërcënoj shumë kollaj. Ne mund të themi, qiko, unë jam i kufizuar, nuk kam kohë. Mund të themi shumë kollaj që nuk arrit dot të sakrifikojmë për të tjera. Unë kam hallet e mia. Por nuk mund të themi këtë në dritë të asaj që dim për pale. A ishte në burg. A i ishte më pak i lirë se sa ne. Edhe prapë, thot, në burg, që keni lexuar, kemi studiuar më përpara në kapitullin 1, që Ungjilli është i përhapur në gjithë pretoriumin, deri tek familja Cezarit, madje në fund të letrës, a i dërgon të falat nga familja Cezarit, nga familja e shtëpinë e perandorin. Kështu që mos me ndo që je kufizuar, jo fare, ti atje ku je, ta mama atje ku Zoti do që ti të jesh, me gjitha kufizime që ti vendonë. Ndoshta ke kufizime shëndetësore, ekonomik, janë të nevojshëm për përparimin e mëngjurit. Ose ndoshta jemi të ndjekur nga të tjerë që përçmojnë punën time. Ndoshta kjo është problemi që ke. Sfidohet besimin tonë. A vërtet mund të më përdori Zotë? Herë në fundi që unë kam sakrifikuar çdo gjë, u përçmua. Ndoshta nuk jam i vlefshëm, por pali kishte të njëjtin problem. Edhe disa thonë, unë preferoj të vdes, se këtu nuk mundem të. Kjo është një munges besimi të Krishti. Ne duhet jemi këtu, dhe, sepse kemi jetë. Edhe Zoti na ka lënë këtu për një punë. Jemi ftuar pra të ndjekim shembu. Këtu thotë, gëzoni dhe ngazëlloni bashkë me mua. Nuk mendoj që është duke thënë, gëzoni që unë po vuaj, po bëjmë një sakrificë për ju. Nuk mendoj që thoshte gëzoni që unë po vuaj për ju. Unë mendoj që është duke thënë, gëzoni bashkë me mua, duke më imituar mua. Sepse në qo se ne jetojmë si pali, duke sakrifikuar, do gjemi gëzim të pashpjegueshëm.
mund të flas edhe për veten time, është vërtet. Ka shumë ndimje në të shërbërit të tjerë. Shumis e rasteve ka më shumë ndimje se sa kënajsi, por gëzimi është aty gjithmonë. Sepse për shërbëjmë Zotin. Ma dje është një shenjë që jemi duke bërë një punë të mirë. Le të vazhdojmë me shembullin e Timoteut. Thotë kështu. Por shpresojnë Zotin Jezus, vargu 19, ty dërgoj së shpejti Timoteun që edhe unë duke njohur kushtet tuaja të inkurajohem. Sepse nuk kam asnjë në një mendje me mua që të kujdese sinqerisht për gjërat tuaja, sepse në fakt të gjithë kërkojnë interesin e vetë në gjërat e Jezu Krishtit. Por ju e njihni provën e tij se si shërbeu bashkë me mua për Ungjillin, si një bir i shërben të Atit. Shpresoj pra ty dërgoj ata, atë posa të kem sistemuar kompletisht gjërat e mia. Dhe kam besim të Zotit që edhe unë vetë do të vi së shpejti. Kështu që Timoteo është një person për të cilin ne dimë shumë, sepse është shkruar shumë rreth Timoteut. Ishte vërtet dorën krahu i djathtë të palit. Ai ndoqi atë kudo. Ishte i ri, shumë interesant, një i ri që la çdo gjë për të shërbyer të tjerët. Në këtë rast pali. Edhe ne kemi edhe dy letra të drejtuar nga pali direkt për Timoteo, edhe letra e dytë është shumë personale. Prandaj ne dimë shumë për Timoteo. Është një kënaqësi për të studiuar Timoteon, edhe të gjithë ne burra duan të jemi shumë si Timoteo. Por ai ishte atje te pali përse? Për të ndihmuar palin. Pali kishte nevojë për ndihmë. Edhe por në këtë rast pali vendos të dërgojë Timoteo. Tani mos harroni, është e vështirë në sot ndonjëherë për të mbajtur komunikim midis besimtarit, midis kishën dhe misionarit që ka themeluar. Akoma më shumë ishte atëre në atë kohë. Sepse në kohën e palit, për të ditur se si ishte një kishë, një du të shkonte atje dhe du të kthente. Tani rruga ishte shumë e shtrenjtë, donte më të pak 3 muaj udhëtim nga Roma deri në Filipin. Edhe kishte një kost ekonomik shumë të lartë, edhe një kost rreziku gjithashtu. Ka mundësi që vetë pali financoi këtë mundësi. Edhe ai e dërgoi për të ditur se si ishte vet kishën e Filipis. Zemra e pali ishte shumë i ngjitur ndaj besimtarit. Ai kishte shumë rak, patjetër, derisa ai sakrifikohet 100% për besimtarit, me raku është shumë i lartë. Edhe dëshirën për të ditur se çfarë ndodh është real. Por shikoni çfarë thot pali për Timoteo, thot: ai kujdese sinqerisht për gjërat tuaja. Sepse në fakt të gjithë, vargonista një, sepse në fakt të gjithë kërkojnë interesin e vetë, jo gjërat e Jezu Krishtit. Ky Timoteo, në këto vargjet, mund të kuptojmë që ishte një person që kërkon të intereset e tjereve. Tani, kjo nuk është një që natyrale, sepse po t'ishte natyrale që të gjithë kërkon intereset e tjereve, nuk do t'ishte një veçanti për Timoteo. Do t'ishte ma dje një gjë të zakonshëm, por këtu thotë që nuk kam njerëz si Timoteo. Ky njeri është i veçantë. Është një person që interesohet për të tjerët. Madje këtu tregon që thotë, shikoni çfarë thotë. Thotë të gjithë kërkojnë interesin vet, dhe jo gjërat e Jezu Krishtit. Edhe pastaj thotë, domethënë vargu më përpara thotë që ai kujdeset sinqerisht për gjërat tuaja. Duke që gjërat e besimtarëve është njësoj si gjërat e Krishtit. E kuptoni logikën këtu? Dhe është duke thëmë, sepse në fakt të gjithë kërkojnë interesin e vetë dhe jo gjërat e Jezu Krishtit. Okej, okay? Timoteo kërkon të interesi ose gjërat e Jezu Krishtit. Por në vargu më përpara thot, është i vetëmi që kujdese sinqerisht për gjërat tuaja. Tani, gjërat e Krishtit apo gjërat e besimtarëve? Gjërat e Krishtit apo gjërat e njerëzit? Kujdese i. Po pra, janë të njëjtë gjë. Qëse ky është madje urdhërimi më i madh në gjithë djatën e vjetër. Ço thot? Të duash Zotin me gjithë forcën, me gjithë mendjen, me gjithë zemrën. Edhe thot Jezu Krishtit, edhe thot njëkohësisht të duash tjetrin si vetveten. Nuk ka dallim. Që nga djatën e vjetër nuk kishte dallim, jo më sot. Kështu që në çose ne duam të bëjmë gjërat e Jezu Krishtit, më mirë të fillojmë të interesohemi për besimtarët edhe për njerëzit që janë rreth nesh. Ne duhet të mohojmë interesin tonë. Tu thot që ai mohon të interesin e vetë. Ky është një proces, ju them të drejtën, është një proces të përditshme, madje disa herë në ditë.
sepse ne jemi të mësuar që nga femineria të ndjekim interesin tonë. Është natyrale, kjo është njeriu i mishit, por njeriu i Jezu Kristi, njeriu i preterisë së qejve, duhet të ndryshoj, sepse do jetë ndryshe atje. Le të trajnojmë që tani, të mos turpërohemi kur jemi atje. Ne duhet të interesojmë për të tjerët. Kështu ka vendosur Jezu Krishti. Nuk ka mundësi të duam Zotin, të dëshirojmë Krishtin, edhe të mos mendojmë për tjetër. Është i pamundur. Prandaj, Pali thoshte, nuk di çfarë të zgjedh, sepse nga një anë unë mund të vdes se të jem Jezu Krishti, por nga ana tjetër jam duke shërbyer Krishtin, duke shërbyer njerëzit që Krishti do. Të njëjti vlerë kishte përpara Pali, përpara Timoteu. Por ama Timoteu kishte këtë gjë që ne duhet të mësojmë të gjithë, të hedhim poshtë interesat tona. Shumë të vështirë. Janë interesat tona sipas meje që pengojnë çdo gjë tjetër. Janë interesat tona që na pengojnë dhe shkaktojnë probleme midis nesh. Janë interesat tona që na pengojnë të predikojmë ungjillin tek vllai ose tek ai këmbëshiu. Kemi punë, s'kemi kohë, po shkojnë në një vend. Nuk kam lekë për një kafe me ty. Nuk e di. Interese personale duhet hedhur poshtë ditë për ditë, ndoshta 24 orë në 24 orë. Timoteo ishte i njohur për këtë. Pali tha, me këtë do ta përshkruaj Timoteo. Hodhi poshtë interesat e veta. A sa bukur do të ishte kështu për mua. Thotë, edhe e bën në mënyrë të sinqertë. Mirisht ne nuk mund të lexojmë zemrat e njerëzve. Zemrat e njerëzve janë të fshehur në sytan, edhe aq është vullneti i Perëndisë. Nuk kemi fuqi, edhe nuk kemi të drejtë të hamendsojmë se çfarë mendon në zemër vllai, motrën apo njëri tjetër. Nuk është puna jonë. Zoti na ka dhënë një kufizim, na ka dhënë këtë, mund të themi problem, do të ishte bukur të ishim si Jezu Krishti që mund të gjykoj që vllai e bën këtë për këtë arsye. Por është një sekret. Por sinqeriteti duket sepse kur flet tregoj pastaj me vepra. Edhe Timoteu ishte sinqert. Edhe Pali e vlerëson këtë, edhe thot nuk kam njëri të tillë që sinqerisht kujdeset për gjërat të tjera. Sinqerisht ishte dukshme, ishte bukur për të parë. Është një cilësi që secili prej nesh duhet të ketë. Jemi të sinqertë. Është i pamundur të falsifikosh krishterimin. Nuk mund të falsifikosh. Ose është nga zemra, fillon atje, ose s'ka. Edhe thot, shikoni vargu 22, thot, por ju e njihni provën e ti së shti shërbeo bashkë me mua për ungjillin. Interesant, prova që Pali i jep për të treguar që Timoteo interesohet për gjërat e Krishtit, ose që interesohet për gjërat e besimtarëve të njerëzve, është ai punoi fort, edhe punonte fort, për ungjillin. Përsëri, nuk ka ndryshim. Kur ne shërbejmë Jezu Krishtin, shërbejmë edhe besimtarët, edhe jo besimtarët. Janë të tre, një gjë. Nuk ka dallim. Koha jonë duhet jetë e vazhdueshme, duke përdorur për këtë gjë. Në qofë se ne duam Zotin, jemi duke bashkëpunuar për ungjillin me çdo gjë që kemi. Kjo do të thotë sakrificë. Pjesëmarrje mund të kërkojë pjesëmarrjen ekonomik, duhet të përdorim lekë që kemi nën xhepin ton për të arritur të tjerët. Duhet të sakrifikojmë kohën për të arritur të tjerët. Duhet jemi të gatshëm për të qenë të goditur nga persekutimi. Sakrificën ton për ungjillin duhet të jetë i vërtet, i dukshme, i provueshëm, jo i dyshueshëm. Timoteu bëri këtë dhe ishte një provë. Edhe një provë për të ndjekur. E pari thot, ju e keni parë vetë, do të thot që ju vetë mund të ndisni. Nuk kam nevojë të shkruaj një libër se si bëhet ungjillizim. Shikoni vetë jetën e Timoteut. Unë mendoj që gëzimi prishet në momenti që njerëzit prekin interesat tona personalet. Sepse, kur ne jetojmë për qefin ton, atëre gëzimi është lidhur me qefin ton, edhe kur prishet qefin, prishet gëzimi. Por ama në qo se ne jemi duke jetuar për interesin e të tjerëve,
Dhe pra gëzimi është për të përmbushur një interesin e të tjerëve. Nuk ka problem çfarë na bëjnë ne. Jemi të gëzuar. Sepse gëzimin ton është në shërbim të Krishtit. Edhe këtu besimin ton mund të sfidohet. Sepse ne mund të themi, po mirë, po unë jam i ri, unë kam shumë ambicie. Kam shumë endra. Kam, madje ndoshta endrat e mira, duhet të bëhem misionar, duhet të themeloj kishat. Por dalin një sekond, mund të jetë edhe pak një ambicie personale. Ka një rrugë për të ndjekur. Edhe shpesh është pritje. Edhe është vështirë për ata që ndoshta kanë një endër tjetër, unë duhet të bëhem doktor. Duhet të blej një shtëpi jo e madhe, por e përshtatshme për familjen time, për fëmijët e mi, duhet të siguroj këtë dhe këtë. Të gjitha këto janë interesat personale. Edhe Zoti na kërkon ti na sfidon, ti çojmë të gjitha në mund si mund ta themi në mënyrë simbolike në një altar si sakrificë. Edhe të fillojmë të interesojmë për vllajt. Timoteo vendosi këtu, ai ishte i ri, por ai po di poshtë rinin e tij, suksesi që mund të kishte në atë kohë, edhe vendosi të kalonte të përdorte energjinë e tij për të shërbyer të tjerët, për të shërbyer Ungjillin, pra për të shërbyer vetë Krishtin. Prandaj, je i ri, fillo të përdorësh fuqinë tënde për të tjerët. Edhe nështro bindjet e tua, sepse të rinjt kanë shumë bindje, mendojnë që e kanë kuptuar si funksionon bota, edhe kanë ide më të mira. Por nuk ka asgjë të re në tokë, në diellin. Por i riu, le të nështroj bindjet e ti duke dëgjuar ata që janë më të mëshuar me një vesh që dëgjon. Kjo është një shenjë besimi, edhe është një i dëshirë për interesat e të tjerë. Por edhe ai që është më i madh në moshë, ai mund të thotë çfarë duhet të bëj unë. Vazhdo të mësosh për Perëndin, nuk ke mbaruar. Ka 1200 faqe rreth Perëndis. Ka shumë për të mësuar, ka shumë për të hetuar. Edhe për të kohën që ke, për të tjerët, jo për vetën tënde, por për të tjerët, e di që ndoshta ke më pak fuqi, por ke kohë që të rinjt nuk kanë. Pastaj le të mbaroj me Epafroditin. Le të lexojmë vargun, vargu 25 thotë: "Por mu duke nevojshme t'ju dërgoj Epafroditin, vllain tim, bashkëpunëtorin dhe bashkëluftëtarin, që më pat të dërguar si shërbenjës në nevojët e mia, sepse kishte shumë mall për ju të gjithë dhe ishte shumë i varë, sepse kishte dëgjuar se ishte i sëmurë. Edhe vërtet ai që i sëmurë, gati për vdekje, por Perëndia pati mëshirë për të, dhe jo vetëm për të, por edhe për mua, që të mos kisha trishtim mbi trishtim." Deri këtu. Kjo është sfondi. Sfondi ishte që Epafroditi ishte një misionar i dërguar nga kishën e Filipis për të ndihmuar Paulin. Ka mundësi, mund të imagjinoj që Epafroditi ishte një njeri shumë i fort, fizikisht. Sepse ai kishte për të marrë me vete lek, shumë lek, ose një sasi lek, për të ndihmuar Paulin ekonomikisht. Tani në atë kohë ti je përgjegjës për të mbajtur lek, nuk ishte banka. Edhe zakonisht nuk çohet lek me njëri që që nuk ka kock, mishin mbi kock. Ka mundësi që ishte njëri i fort. Jam duke shtuar unë vetëm nga logjika. E ka shumë mundësi që ai kishte vatur me të tjerët sepse nuk shkohet vetë. Ndoshta të tjera kishin vatur në Rom për një punë tjetër. Por çfarë ne e dimë është kjo, për siguri. Që ai ra sëmur. Nuk e dim pse. Por asë muar, ndoshta nuk isha ashi fort në fund, ose ndoshta kapi diçka, ose ndoshta nuk besoj që u ra, sepse leket arritën deri pari. Por, ka mundësi që këta që kishin qenë me Epafroditi, quan lajmë në kishën e Filipis, duke thënë ai është sëmuar, është gati për të vdekur, ka mbaruar. Edhe ai erdhi keq, sepse kishte dëgjuar që ata kishin dëgjuar, por në vend të kishte mërzitje dhe keqardje për shëndetin e ti dhe situatën e ti fizike, kishte mërak dhe keqardje për frymet e besimtarëve që ishin në Filipi. Që ishin të dekurajuar, që ndoshtë të mendonin që a i kishte vdekur. Shikonin që a dashuri që kishte Epafroditi për vlezrit e ti.
Prap, një shembull tjetër, të njëjti shembull. Një person gati për të sakrifikuar çdo gjë që kishte për të tjerët. Vargu 28 thotë: "Për këtë arsye dërgova me aq shumë gojë që ju kur ta shihni personin të gëzoheni dhe unë të kem më pak trishtim." Priteni prap me gëzim të madh në Zotin dhe ndërroni të tillë njerëz si ai, sepse për veprën e Krishtit, ai që është shumë afër vdekjes, duke vënë në rrezik jetën e vet për të përmbushur zbrazësitë e shërbesës tuaj ndaj meje. Shëndeti është diçka e madhe në Shqipëri, të gjithë thonë, ama, të ke shëndet. Unë veç do që, por ama, jo shëndeti, apo jo. Por ne dim shumë mirë që Perëndia do të na sfidoj me shëndeti. Gjë e parë, jemi duke vdekur të gjithë që kur kemi lindur, do prishëm. Gjë e dytë, kujtojmë shumë mirë historinë e Jobit. A i nuk më katoj kur, por ama, kur Zoti preku, shëndetin e ti fillojnë të rekundin shumë gjera. Po, shëndeti e shumë afër zemrës sonë frymërore. Ne jemi jo vetëm frymë, nuk jemi vetëm mishë, jemi të dy gjera. Prandaj, kur dikush prek shëndetin tim, prek edhe ndjenjet e mia. S'kemi që t'i bëjmë, jemi një, Zoti na ka kryo kështu, nuk kemi engjujt. Engjujt janë vetëm frymë, ne nuk kemi vetëm materë, jemi edhe frymë, po kemi edhe materë, edhe jemi një. Okay? Vdekja në ndanë trupin me shpirtin për një farko, por edhe prap, do bashkomi prap, ne do jemi në qjellë me gjithë trupin, jo vetëm me frymë, mbas ringjalljes. Prandaj, shëndeti është vërtet diçka e fundit që jemi gati për të sakrifikuar, ndoshta. Por, vjen keq për kulturën shqiptare, por ne që jemi besimtar, nuk mund të themi më ama të ke shëndet. Ama, të jemi duke shërbyrë Zotin me gjithë shka që kam. Një njeri i bërtërisë të qejve, fletë kështu, dërshon një të në ti. Epafroditi kishte konsiduruar kostën, edhe kishte bërë dertin e bakë. Kishte dhe në shdo që, kur kisha kishte nevojë për dikush që të shkonten të pari për t'i dhe në lek, për të qenë një tim për pari, për shërbesën e ti, Epafroditi kishte ishte në gjithi dore, thashtë të shkoj unë. Edhe kisha tha faleminderit, sepse kemi nevojë për ty. Kështu që ai shkoi, kosto, koha, dha kohën, dha rrezikun. Edhe ishte gati për të vdekur. Tepër i bukur kur ne lexojmë kur pari tha falenderoj Zoti që nuk shtoi trishtim mbi trishtim. Tani kjo ishte një letër për gëzim, s'në trishtim. E po, gjë e bukur është që Perëndia nuk na teston ose nuk na sprovon më te mundësit tonë. Edhe vërtet në qëse Epafroditi do vdiste, pali do t'ishte thyrë. Edhe Perëndia nuk e la. E mbajti Epafroditin edhe për dashurinë që kishte për pali. Kishte nevojë për inkurajime, ishte shumë inkurajuar edhe tani imagjinoni pali që kishte nevojë për ndihmë sepse ishte në bukë, por dërgonte ndihmë të tij më të mirë, Timoteu dhe Epafroditin. Bravo. Sakrifikoi rehatin e tij në burg me dy miqtë më të çmuar për të bërë çfarë, për të shërbyer kishën në Filipin. Epafroditi punoi për veprën e Krishtit, për përparimin e ungjillin. Ai ishte vërtet një misionar. Një misionar nuk ekziston një misionar pa një kishë mbrapa që e ka dërguar. Edhe shikoni, edhe Epafroditi e la me një anë intereset e veta, ambicie personale. Ai shkoi jo sepse donte të bënte një udhëtim egzotik në Romë, por shkoi për të mbërmbushur nevojat e kishës. Kisha kishte një mangësi, Epafroditi tha, unë jam gati për të shërbyer. Ky është një misionar. Reprezenton kishën, është krau i kishës për të bërë diçka që kisha nuk mund ta bënte. A i shërbeu të tjera, jo vetën e vetë. Kështu që shpresoj që edhe ne të kemi, të jemi të sfiduar. Konkluzioni është shumë i qartë, besoj, të jesh një dishepu Jezu Krishti, do të thotë të sakrifikohesh për të tjerë. Në fund të fund kemi ikur nga kapitulli 2. Shumë i famshëm që fletë për Jezu Krishtin, që kishte një mendje, edhe jemi të thirrur të kemi të njëjtën mendje. Do më thonë, një mendje përullësie, aq përullësi,
përpara të tjerët, sa që ai u bë si të tjerët, më ulëse të tjera, më shërbetorëse të tjera, deri në vdekje më të ulët që kishte. Që që shembulli më i madhe kemi, njerëzit, do shtë janë më të letë për të ndjekur, sepse nuk janë të përsosur si Jezu Krishti, edhe mund të njëjtësojmë më mirë. Kështu shpresoj që Pali, Timoteo dhe Epafroditi të jenë njerëz të tillë, por jo vetëm ata, si thot tek vargu 29. Priteni pra në Zotin me gëzim të madh dhe nderoni të tillë njerëz. Kemi njerëz të tillë në kishën tonë. Le të ndjekim shembullin e tyre. Jo mëkatet e tyre. Shembullin e tyre. Nuk kemi të përsosur, e dim të gjithë. Por le të mos hedhim poshtë gjithë besimtarin që sakrifikoi, vetëm sepse ka 2-3 mëkatet, edhe nuk është i përsosur. Le të ndjekim shembullin vllai të motrës. Se secili prej nesh ka diçka për të mësuar nga tjetri. Kështu, në qoftë se ti nuk ke besuar te Jezu Krishti, ndoshta për ty janë fjalët shumë të çuditshme. Sepse në fund të fund, çfarë po thua? Mund të sakrifikohem për të shërbyer të tjerët, jo dalë, unë kam vërtet halle. Unë nuk kam një jetë të mirë. Unë nuk jetoj në Amerikë, unë pres të shkoj në Amerikë. Mund të thuash. Por mbretëria perëndisë është e tillë, është një vend ku të gjithë shërbejnë njëri tjetrin. E ka bërë shumë të qartë Perëndia. Kjo është mbretëria perëndisë, është e vërtetë, është e gjallë, është aktive, nuk është akoma në tokë plotësisht, ka filluar. Por një ditë do të vi. Kur do të vi, do të jetë më lehtë për të bërë këtë punë, sepse do të jetë ligj. Kur Jezusi do të mbretërojë këtë në këtë botë, do të jetë ligj edhe për jo besimtarë që do të jetojnë ashtu. Tani për tani është e vështirë sepse çdo gjë është kundër nesh. Nuk jemi të lavdëruar kur ne sakrifikojmë. Madje, ndoshta stresi më i madh është familjare që thonë, çfarë po bën? Pse sakrifikohesh për tjetrin? Bëu burr. Ktheu grusht me grusht. Por vërtet ne që kemi perituar Jezu Krishtin, ne dimë që gëzimi vërtet është në të bërit ato që Jezusi thotë. Edhe arsyeja sepse ne kemi pranuar Jezu Krishtin që bëri tamam këtë lloj sakrificë që ne jemi kërkuar të bëjmë. Edhe kemi çmuar, e kemi shijuar, na pëlqen edhe është ajo që na jep forcë për të bërë të njëjtë gjë. Është si naftë që na bën të ecim përpara. Prandaj, nëse nuk e kuptuar këtë mesazh, sepse akoma nuk e kuptuar Krishtin dhe çfarë ka ofruar ky ai për ty. Dhe të lutem. O Zotë, të falenderoj për fjalën tënde, falenderoj që është e përsosur, e plot, edhe kemi të gjitha gjërat që ne kemi nevojë për të ecur në këtë botë. Vullnetin tënd është shumë i qartë. Ne jemi të tutë, duhet të shërbejmë me gjithë zemrën. Duhet të shërbejmë të tjerët me gjithë zemrën, me gjithë vuajtjen, me gjithë jetën tonë, me gjithë kohën tonë, me gjithë shëndetin tonë. Edhe duke hedhur poshtë ambicet, siç bënin Pali, Timoteo dhe Epafrodit. Unë të lutim të bekosh çdo besimtar që është duke vepruar, duke ecur ashtu patjetër me gabimet, po beko atë, inkurajo besimtarët të kenë sy të lartë tek çmimi, tek lavdërimi që do marrim atë ditë. Edhe të lutem për ata që janë afër nesh, që mund të shikojnë dashurinë tonë, jo besimtarët të shikojnë përmundësinë tonë, edhe që të jetë diçka e tërheqëse ndaj unë gjithë. Në emër të Jezu Krishtit.